Pamje interesante do të pajtoheni, apo jo? Kjo nuk është kurfar ndeshje sportive, por një levizje përditshme e banorëve të kësaj ferme. Strucat kanë priardje nga Afrika e largët, kontinent ky i njohur për nga temperaturat e larta, por se si këto kafsh mbijetojnë në këto kushte dimrore dhe si të njëjtët janë adoptuar në Maqedoni, është për tu habitur. Pronari i kësaj ferme, në rrethinën e Tetovës, thotë se ka dëgjuar që se strucat mund të mbijetojnë deri në temperaturë 30 gradë nën zero, por që ai nuk beson shumë në këtë. Ftohtë i mungon shumë. Ftohtë shumë e kanë. Dhe me së ne bojnë ftohtë. Thoshin që 30 gradë, ftohtën këto e bojnë, ajo është e rejnë. Rejnë. Me basala ka o projektin të akinë ma e, të astu më nërëse ma. Nuk ka gajla të herë mundë është saltë me ishimin, të vanë shakolla, matë majra se këto nuk ka. Ma leto verës se dimnit, që se neve në kanë thonë që këto dimnit e bojnë, ftohtën, minus 30. A nuk mundet të bëhe minus 30, se shohë mu mungon shumë, na mungon ftohti. Por dimri dhe temperaturat e ulta tek ne, prap se prap ndikojnë mbi strucat që kultivohen në Maqedoni. Strucat që po i shihni këtu nuk janë të xhiruar diku larg, por pikrisht në hyrje të Tetovës rajoni i Zhelinës. Të zotët tonë se nuk është letë të ruhen strucat, pikrisht gjatë stinës e dimrit. Me që si shtonë ata, strucat duke filluar prej muajit shtator, e deri në prill nuk bëjnë ve. Vohet dimnit nuk bëjnë. Vohet kush u di sa me konë dhe me ka di, dimnit këto e kanë prosekin e vetë. Pin martë të që, gjerin që të ka septembri, oktober, vojnë. Masa në i prekinin e në vojnë nuk ka. 40 koka e ka, ti bojnë një sezon, një pulli. Një pulli e ka, 40 koka, mora të bujë një sezon. A i mrej një 40 kohë, 4 i prekinën, deri sezonën qeter kur do bëjnë. Një vezë shitet për 150 euro, kurse një struc kushton 1500 euro. Në përgjithësi, kjo shpend peshon rreth 100 kg. Në këtë ferm tani ka 80 struca duke jetuar këto ditë në një ambient që shumë pak i ngjan Afrikës. Megjithatë, me sa duket, kjo nuk i brengos fare.